Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të tretë, do të kemë në këtë moment e përmes një lidhje Skype, Arjan Muça, avokati i KMSH-s. Arjan, të përshëndes, faleminderit që pranove ftesën. Përshëndetje edhe, faleminderit për ftesën e ju. Të premte në shëmbajtur seanca e radhës në gjykatën kushtetuese për ligjin për trajtimin e pronave dhe kompensimin e pronarve. Tani, çfarë u diskutua në këtë seancë të radhës? Atëherë, seanca e datës 12 janar, ishte seanca e fundit, ishte seanca për në termin juridik për administrimin e provave, pra për marrjen e gjithë dokumentave që janë të nevojshme për marrjen e vendit, edhe për dhënien e konkluzioneve përfundimtare, pra pretendimet përfundimtare që palët kishin në lidhje me çështjen në objekt shqyrtimi. Cilat ishin ato që u deklaruan nga palët, pra argumentet dhe pretendimet e paraqitura? Për t'i risjedh dhe njerë në vëmëndje. Atëherë, si përfundim, ne i qëndruam kërkesës tonë fillestare për shkuqizimin e misionit kushtetues të nenit të pikës 22 të nenit të 2 të ligjit 77/2022, edhe pikave përkatë në lidhje me VKM-n 313 të 2023-it. Ndërkohë që palët e interesuara në këtë rast, Kuvendi i Shqipërisë, Qëllim ministrave dhe Agjencia e Trajtimit të Pronave kërkuan rrëzimin e kërkesës si të papazuar në ligj. Pra si një kërkesë e cila nuk ka argumente të mjaftueshme për të shpallur antikushtetuese dispozitat konkrete. Në thelb, argumenti jonë qëndron në faktin që formula e parashtruar nga ligji është antikushtetuese për arsye sepse sjell një parim antikushtetuese të zbritjes së pronës së kthyer nga prona e një. Pra formula e vlerësimit, ndërkohë ligji vazhdon të jetë i pezulluar? Po, ligji vazhdon të jetë i pezulluar për arsye sepse edhe në vendimin e parë për pezullimin e ligjit, ai edhe në seancën paraprake, në seancën para kësaj seance, pra në seancën e 10-orit, ula në fuqi me një sqarim në lidhje me pjesën që mbeten në të pezulluar vetëm dispozitat e ligjit që ne kemi kundërshtuar, se në mendimin e parë të pezullimit ishte i qirë ligji, kurse në sqarimin që bëri gjykata kushtetuese, të pezulluara mbetën vetëm dispozitat konkrete të kundërshtuara. E qartë. Ndërkohë, Arjan, kur pritet dalë gjykata kushtetuese me një vendim të zbardhur lidhur me këtë pretendim, pra, qoftë nga ana juaj, qoftë nga ana e Kuvendit, pra në momentin që ka marrë letimi argumentet dhe pretendimet e secilës palë, kur pritet kemi një vendim të zbardhur nga ana e gjykatës kushtetuese? Atëherë, si rregull, gjykata kushtetuese ka të drejtën që brenda 30 ditëve të dalë me një vendim në lidhje me çështjen. Që ne mendojmë që brenda kësaj periudhe është mëse mjaftueshme në kundërshtrimin tonë, sikoj që gjykata kushtetuese të dalë me një vendim përfundimtar dhe pastaj dhe zbardhjet e vendimit. Nësa vendimi i gjykatës i në fuqi në momentin që ai publikohet në fletorën zyrtare. Pra brenda 30 ditëve ne pritet kemi një vendim apo një vendimarrje nga ana e kushtetueses mbi pretendimet e palëve. Pra nëse do të rrëzoj këto pika apo nenet të ligjit që ju e keni kontestuar, ose nëse do të rrëzoj pra kërkesën tuaj. Unë dua t'i rikthehem dhe njërë tjetër, se ne e kemi diskutuar dhe në studio, por cilat janë pritshmëritë që ju keni? Atëherë, ne mendojmë që me argumente që ne kemi parashtruar, janë mëse të mjaftueshme që gjykata kushtetuese të konstatoj antikushtetueshmërinë e dispozitave në fjalë. Edhe i qëndrojmë këtë mendimin, parasysh sepse ne e bazojmë mendimin tonë, bazuar dhe vendimin e gjykatës kushtetuese paraprake, ato të vitit 2017, vendimin nëmër 1, edhe vendimin nëmër 4 të 2021-it, të cilët po ashtu kanë të njëjtin metodologji ose parim thelbësor në përcaktimin e formulës, që është ai zbritjes nga prona e njohur të pronës së kthyer ose në rastin konkret të pronës së njohur për kompensim fizik. Ndërkohë, hapat e mëtejshëm që do të ndërmerni, nëse vendimi nuk është në përputhje le të themi me ato pritshmëritë tuaja, cilat do të jenë hapat e mëtejshëm që ju do të ndërmerni? Atëherë, përsa i përket shqitueshmërisë, antikushtetueshmërisë dispozitave, mbyllet me kaq, në momentin që gjykata kushtetuese merr një vendim përfundimtar në lidhje me çështjen,
konstatimi antikushtetueshmërisë së tyre mbyllet këtu. Kurse në lidhje me mbrojtjen të drejtës subjektive, pastaj të drejtës pas rasti, ne do i drejtohemi gjykatave të civile, edhe në qoftë se është nevojshëm pastaj deri në gjykatën e Strasburgut. Pra nuk e mohoni që çështja mund të shkojë deri në Strasburg lidhur me ligjin për trajtimin dhe kompensimin e pronave. Po, nuk e mohojmë, përsi sepse kjo është faza e parë, që cila një farë formë, në qofë se gjykata kushtetuese do kishte, themi eventualisht, do kishte marrë një vendim në favorin e kërkesës tonë, pra do pranonte kërkesën tonë, na mundësonte që ta mbrojmë të drejtën tonë në përgjithësi, pra nuk do kishte shkak që ne të drejtoheshim gjykatave të shkallës së parë, që pastaj të shkojmë deri në gjykatën e Strasburgut. Por nëse gjykata shprehet edhe diçka të fundit, meqense ju jeni jurist, nëse gjykata shprehet në favorin tuaj, çfarë ndodh? Pra, nëse shfuqizohen le të themi këto nene të ligjit, qeveria, agjencia e trajtimit të pronave vihet përballë faktit që duhet të rishikoj pra të ketë një skem të re. Atëherë, nëse gjykata kushtetuese eventualisht merr një vendim në favor të kërkesës tonë, mund t'i lë kohë palëve të interesuar, në këtë rast kuvendit, kështu ministrave dhe agjencisë së trajtimit të pronave, që të plotësojmë vëkumin ligjor të krijuar. Nëse gjykata kushtetuese çmojnë që kemi të bëjmë një vëkum ligjor, pra që duhet plotësohet për mëra. Po njëkohësisht gjykata kushtetuese mund edhe të konstatojë që me kaq dispozita saq janë të pranishme në ligj, edhe pas shfuqizimit, nuk ka nevojë për plotësim, nuk ka vëkum ligjor, nuk ka nevojë për plotësim, dhe atëherë gjykata agjencia e trajtimit të pronave ka të drejtën dhe detyrimin që të vazhdoj me formulën që mbetet nga duke hequr dispozitat e shfuqizuara, pra që eventualisht mund të shfuqizohen. Kjo është pak a shumë logjika. E qartë, por në këto raste nuk do të ketë fuqi prapa vepruese. Çfarë do të thotë për vendimarrjet e marra nga agjencia e trajtimit të pronave, nuk do të zhbohen vendimarrjet e mbarshme. Jo. Po, e saktë, konstatimi është saktë. Kjo vlen vetëm për aplikime të cilat nuk janë marrë në shqyrtim. Edhe për, me përjashtim të atyre rasteve të cilat janë të kundështuara gjyqësisht, sepse në këtë rast vendimi nuk ka formë përfundimtare, pra sipas terminologjisë që përdor ligji për kushtetuesi me kompensimin e pronave, për ato vendime të cilat nuk janë përfundimtare, pavarësisht se agjencia e trajtimit të pronave mund të ketë bërë vlerësimin mbi bazë të kësaj formule, por nuk janë përfundimtare, pavarësisht se mund të jenë kundërshtuar nga palët në gjykatat civile ose administrative. Në këtë rast vendimi i gjykatës kushtetuese ka fuqi prapa vepruese. Pra për ato që nuk janë marrë në shqyrtim nga agjencia e trajtimit të pronave dhe ato që janë në proces gjyqësor. Po, ato që nuk janë marrë në shqyrtim dhe ato që janë në proces gjyqësor. Pra ato vendime të marra dhe të mos kundërshtuara, pra që janë të formës përfundimtare, ky vendim i gjykatës kushtetuese nuk do ketë fuqi prapa vepruese. E qartë. Arian, unë të falenderoj. Kënaqësi që ishe me ne për të dhënë këtë informacion lidhur me seancën e ditës së premte. Faleminderit shumë dhe ju. Ishim me Arian Muçën, avokatin e komunitetit musliman të Shqipërisë në këtë komunikim të drejtë për drejtë për me Skype për të mësuar mbi seancën e zhvilluar ditën e premte, pra në gjykatën kushtetuese për ligjin për trajtimin e pronave dhe përfundimin e procesit të kompensimit, një ligj i kontestuar ky, ndërkohë që brenda 30 ditëve të paktën pritet që nga ana e gjykatës kushtetuese të ketë një vendimarrje lidhur me nenet e kontestuara dhe që kërkohet që të shfuqizohet nga komuniteti musliman i Shqipërisë. Kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme, miru takofshim.